La Forchetta tashmë edhe në Shqipëri ekskluzivisht në Prestige Home. Në La Forchetta gjenden markat më të famshme botërore të enëve të kuzhinës, të cilat ofrojnë cilësinë më të mirë, por edhe një diversitet modelesh. Gjithçka që i duhet kuzhinës tuaj të gatimit, tashmë do t'i gjeni në La Forchetta, duke i dhënë akses anvisave shqiptar të zgjedhin produktet më të mira për familjen e tyre. Në La Forchetta gjenden markat më famë botërore, siç janë Lagostina, Fade, Milefiore, Karaxha, Emsan, Jumbo e kështu me radhë. Gjitha këto marka sillen cilësinë, garancinë, modën, risit, teknologjitë më avancuara në treg, por çfarë është më e rëndësishmja, çmime konkurruese dhe çmime të favorshme për secilin. Për herë të parë në Shqipëri, pas një historie suksesi në të gjithë botën, La Forchetta sjell për klientët setët e porcelanit me përmbajtje perle, por edhe setet e tenxhereve me 6 tresa pluhuri diamanti, një revolucion i ri sikur më parë në fushën e gatimit. Në La Forchetta risit janë të panumërta, por dy më kryesorë që do dohet përmendja sot, setet e tenxhereve me bazë diamanti, të cilat janë teknologjia më avancuar zviceriane në botën e tenxhereve, të cilat vinë me 10 vite garanci dhe mund të përdoren deri në 150.000 larje pa i humbur vetet e tyre. Ndërsa produkti i dytë unik që vjen për herë të parë në Shqipëri janë setet e porcelanit me bazë perle natyrale, të cilat ofrojnë mrekullinë të rryes. Deri në fundjavë në dyqanin La Forchetta do të gjeni gjithçka me 20% ulje, duke filluar nga gjërat më të thjeshta deri tek ato më komplekse në botën e kuzhinës. Pasi objektivi La Forchetta është cilësia më e mirë me çmimet më të mira.